gjysët dhe senior nga Tirana, përsisit nga ne që jenë pak mbush më vjetën e vati tonë, jemi e ka qenë andër. Kërë kush ka besuar që e shpejt mund bëhat një teritorë, kështu që mund të divizim Tiranë, Prishtinë, asira jo gjeografike shqiptare, dhe sot jemi t'lije. Unë nuk du me zgjatë ma shumë se kam vendend në folit dhe për Nazarës, dhe besej do të është shtesionujnë, po kam dashër që sëmë të e sistit nga juft, ju shpejnë nga një minjori,